Bleri, me 26 ka njoftuar një manifestim të madh. Me 27, paktën siç ka bërë më herët të ditur, do të largohet nga drejtimi i partisë së tij për të krijuar ndoshta një formacion të ri politik. Çfarë loje po luan Aleksandar Vučić? Çfarë po kërkon ai me këtë lëvizje? Prandaj, gjithçka është ndërlidhur, një nacionalist latent, në rastin e asaj kinse progresist, si puna e zotit Vučić, i cili është tenton të luaj me të gjithë kartat, perëndimore dhe lindore, i vije fundi. Është modus operandi i zotit Vučić, është nacionalizmi dhe nacionalizmi në atë për këta popullore dhe këta që janë për masat, është teren ushqyes i jashtëzakonshëm për votat. E ka vetëm për kalkulim politik, pasi shef që është duke ju mbushur kupa e korupcionit edhe shkrimeve në New York Times, edhe është fillimi një fundit, ta themi kështu, të madhështis rënja e zotit Vučić nga pjedestali i forces politike, dhe tani shfrytëzon mekanizma si kur ky i thirrjes në sentimentin nacional dhe unitetit brenda sfidave edhe armisjve të pacient të jashtëm të popullit sërb. Prandaj kjo prap gjithësësi është prap metode përdorur e unifikimit të spektrit nacionalist dhe zgjerimit e ndikimit përfundimtar ose tentimit për zgjerimin përfundimtar të zotit Vučić në çdo fore të jetës sërbe.